Edukimi i fëmijëve, kjo do jetë tema që do të shohim sot tek sjelljet europiane të shqiptarëve. Situata e parë, një orë mësimi në kopësht. Bes edukatorja europiane, po, një nga fëmijët. Edukatorja europea. Dakord, gati? Ti je një nga fëmijët po. europeo. Fillojmë? Po. Fillojmë. Allora, oggi impareremo una poesia. Topo Gigio, Topo Gigio, dove vai, dove vai? Così. D'accordo. Një orë mësimi në kopësht tek shqiptarët, edukatorja shqiptare, një nga fëmijët këtu në. Jam edukatori që jam fut me mik në punë. Bëj ça duash, gati? Fillojmë? Hec. Keqin edukatorja. Do mësojmë një kongë shumë bukur sot, keqin edukatorja. Mirë. Përsërit mas edukatores? Edukative? Edukative është, Mirë, përsërit mas hajde, edukatores? hajde. O, ku po shkon? O, ku po shkojnë? O moj lulja me pisha. O moj lulja me pisha. O në Tiron, o ke Sali Berisha. O zyshe! Qa do më të keqin edukatorja, qa do? Sali Berisha e? Po kjo, kjo poezia nuk na jep edukat ne. S'ti jep edukat, po na jep rrogë të keqin edukatorja. Situata tjetër, takimi me prindrit në kopësht, e shohim tek europianët? Po. Zysha përsëri edukatorja e kopshtit, një nga prindrit, gati? Po. Ciao. Ciao. Come va mio bambino qui? Ah, lui va bene, ma fa un po' rumore. Davvero? Sì. Eh, scusami, ci penso io per questo, grazie. Takimi me prindër në Shqipëri, përsëri edukatorja një nga prindrit. Gati? Si jeni? Si ja kalove? Si ecën fëmija im? Nuk ka pru 30.000 lekëshin e rojes akoma. E sjellim 30.000 lekëshin, po them si As ecën në... 20.000 lekëshin e kaldajës nuk e ka pru. Po mirë pra do i sjellim As 12.000 lekëshin e pjatave nuk e ka pru. Po- E i kam thonë grun, i kam thonë grun stati 100 herë. Ta bi me rrotull higjienike me vete. Mos çuni në gjithë ditën. Mirë, pra, ë? no. Ë? Ushqyerja në kopësht. E shohim tek europianët, Po. edukatorja një nga fëmijët. Filloj. Vieni dalla maestra. No, non voglio Devi mangiare, non voglio, non voglio, non Devi voglio. mangiare perché si fai grande. D'accordo, d'accordo. Mangi? Eh? Ushqyerja e fëmijëve në kopësht në Shqipëri. Gati? Me i lugë, Me i lugë, po s'ka nevojë. Gati. Po. Nuk du të haj. Hajde me edukatorin se Nuk do haj. du, Nuk du. Do hash, po temër. Mbyllë gojën, përcille, përcille, përcille më, përcille më, përcille më kalamuri ti. Hap. Ka edhe një stil tjetër të ushqyerit këtu në Shqipëri. Gati? Po. Filloj? Hape gojën? Do haj çuni? Po. Do haj me edukatorin? Po. Do haj me edukatorin? Po. Po, hape gojën? Hape gojën. Ua, mirë. Do haj çuni mirë? Po. Me edukatorin? Po. Hape gojën. Ah, u gope. Po ku hëngra mishun? Hongre, hongre, po s'di gjoti. Koha e lirë në kopësht, e shohim tek europianët? Po. Filloj. Adesso vediamo un film per i bambini. Davvero? Biancaneve e sette nani. D'accordo, vediamo, vediamo. Koha e lirë në kopësht tek shqiptarët. Po. Burbardhe dhe shta gjuka, qa qili. Vjere këtu edukatores këtu? Ah, ja, shohim i qinë vetrinat me edukatore. O zyshe, po mu babi më ka thonë që të shoh televizor gjëra që më mësojnë. Qa më mëson qinë vitrinat mu? Të mëson si me numru pa fund të keqin edukatorja. Kanë 5 vjetë s'po dim ku dun me dalë. Marrëdhëniet midis dy edukatoreve në një institucion. Ne shohim tek europianët, të dyja jemi edukatore. E po një Gati? femër. Hajde. Prit se jam të murë me një çun të vogël. Ha, fillo. E scusami, Sì? vieni un po' cara? Ah. No, adesso no, perché sto facendo qualcosa con questo D'accordo, bambino scusami, qua. ci vediamo dopo. Po. Marrëdhëniet midis edukatorëve në Shqipëri, gati? Një sekond, se jam të murë me një çun të vogël. Vazhdo. Po ha mër kafsh, ha, ha, ha mër kafsh. Se këtu ma keni pru. A e di qa na ka gjetë mi? Qa na ka gjetë mi? A e di qa ka ndodhë mi? Qa ka ndodhë mi? Na ka maru kafja mi! Qa thumi? Qa thumi? Betohemi na ka A maru... je blujtnja apo kokrra mi? Të dyja mi, të Qa dyja. thumi? Po mi! Me edukatorin do bëjmë i lojë. Ka thënë babi lek me vete? Gjithsa jeni, qisni ka imi lek, se është loja, shkoni bleni një pako kafe për edukatorin dhe ne e bini ke zyra drejtoreshës. Mirë, shpejt, shpejt me edukatorin. Hë, Keme si, u rregullu. Tani, do shohim një situatë tjetër. Kisha dëshirë të shikojmë parashikimin e motit, po ku ta shikojmë në Shqipëri apo në Europë tani? Tani unë në Europë nuk e di, po për Shqipëri është njoni, Isuf Metalla. Isuf Metalla? Po. Po mirë Isuf Metalla, e shohim për Shqipërinë pra.